Një farë Brahim Hodaku i Drenicës, ish kon ardh në Dukagjin, edhe kqyr me bo konak dikun, hin një ven edhe kishin pas një zijafet. Kur hin aty plot oda burra, a jeni burra se jeni, ata Allah razolla, hajde byrë. Edhe ish kon ky i veshun pak me do tesha si të vjetra dhe nuk e bon hesap fort. Nuk e hongën n'krye oda atje, po që atje si ma poshtë. Edhe po flasin ata, burrat aty në ode, po bojnë muhabete. Tash njoni aty, pi thot, o Brahim Hodaku, ky oho ja, hajde more folna diçka bre burrë. Ja tha, na n'Drenicë tha kemi tjetër adet, ju tha ko prej Dukagjini paske tjetër adet. Na kur dalim me ble drith, nuk e këqyrim thesin, po e këqyrim drithin çfarë është. E ju, pe këqyrshit thesin. Në koftë që thesi i ri, nuk po këqyrshit çfarë është gruni. E na thesin nuk e këqyrim, po e këqyrim gruni a vyn. E nish qashtu është se nuk bën, domethonë me këqyrë njerin ka pamja qysh o veshun, po a është i dishëm, a ka fjalë, a ja din renin.